Policia e Kurbinit arrestoi Fatbardi Ismailin, 30 vjeçari në shpallur në kërkim për ngjarjen e ndodhur më 17 maj të vitit 2023, ku qelloi me armë zjarri ish deputetin e Partisë Socialiste Armando Prenga, pas një konflikti për numërimin e votave që babai i autorit kishte pasur me ish ligjvënësin. Arrestimi i 30 vjeçarit është bërë i mundur në fshatin Gurës të njësisë administrative Fushkuqe. Ndajtoriut, Gjykata e Lezhës më 25 maj të vitit të shkuar, kishte caktuar masën e sigurisë arrest me burg, me akuzat, vrasje me dashje mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municioneve. Pas ngjarjes së rëndë, u mësua se shkak për këtë atentat të mbetur në tentativë ndaj ish deputetit të Partisë Socialiste, ishte bërë një konflikt fizik që ky i fundit kishte pasur me babain e autorit të ngjarjes më 15 maj. Pas kontestimit të dy votave, sa i përket zgjedhjeve lokale të 14 majit, babai i autorit të ngjarjes ishte vëzhgues i koalicionit opozitar Bashk Fitojmë. Dy ditë më vonë, 30 vjeçari tentoi të merrte hak, duke qelluar në drejtim të automjetit të ish deputetit Armando Prenga, i cili po lëviste i vetëm në aksin rrugor Lat Mamurras. Autori qelloi 3 herë ndaj tij, por fatmirësisht asnjëri nga plumbat nuk e preku 49 vjeçarin, i cili njoftoi menjëherë policinë për ngjarjen.